Aktori I njohur turk shuhet në moshën 76 vjeçare. Aktori mirë njohur turk me tin çekmez ka ndëruar jetë në spitalin shtetëror Avdin Ataturk, pasi po luftonte me kancerin. Aktori veteran I cili luftoi kancerin për një kohë të gjatë, u shua në moshën 76 vjeçare. Vdekja e Metin Çekmez trondit miqtë e tij artist, emra të famshëm shprehën ngushëllimet në rrjetet sociale. Lajmi për vdekjen e Metin Çekmez tronditi fansat e tij. Aktori 76 vjeçar kishte marrë trajtim për kancerin për një kohë të gjatë. Artisti I cili u trajtua në njësinë e kujdesit intensiv të spitalit shtetëror Avdin Ataturk, kur u sëmur ka ndëruar jetë dje në mëngjes pasi gjendja e tij u përkeqësua.